shkruan me robazë. Britania e Madhe ka vendosur zyrtarisht të adaptoj listën dhe praktikat e SBA-ve për personat e përfshirë në korrupsion madhor dhe zyrtarët e lartë që minojnë demokracinë në vendet e Ballkanit Perëndimor. Qëndrimi zyrtar i Britanisë së Madhe është bërë publik ndërsa në kanalet diplomatike janë përcjell dhe emrat e personazheve që përfshihen në këtë listë, të cilat sipas praktikës së këtij vendi nuk bëhen publik. Sali Berisha dhe familjarët e tij janë pjesë e kësaj liste. Në ditët në vijim, ndoshta diplomatët britanik në disa vende të Ballkanit Perëndimor mund të bëjnë shpjegime të adresuara qartë për kategorinë e njerëzve që prekin këto sanksione. Vendimi i Britanisë së Madhe ka shumë rëndësi për Shqipërinë dhe Bosnjën, pasi vetëm në këto dy vende personat e dizajnuar nga Departamenti i Shtetit e kanë kthyer në betejë kundër Perëndimit për fshirje në këtë listë. Ata janë Sali Berisha dhe lideri serbëve të Bosnjës Milorad Dodik, i cili në fakt ngjan si i dërguar i Putinit në Ballkan. Ngushtimi i lakut për udhëheqësit e korruptuar të Ballkanit nga SBA-t po kthehet në një proces pas vendimit nga Britania e Madhe dhe shumë shpejt nga gjithë vendet e Bashkimit Evropian, pasi Komiteti për Marrëdhënie me Jashtë ka rekomanduar që Bashkimi Evropian të shikojë adoptimin e praktikave të SBA-ve për liderët e korruptuar të Ballkanit Perëndimor. Nga ana tjetër, ky vendim zhbën gjithë gënjeshtrat dhe alibit qesharake që Sali Berisha ka shpikur për trushpëlarët e vet gjatë këtij viti në përpjekje për të relativizuar ndëshkimin nga SBA-t. Krye gënjeshtra e tij që vendimi në SBA është ndikuar nga George Soros, tani bëhet qesharake pasi Soros është njeriu ndoshta me më pak ndikim në Londër, ndërkohë që qeveria britanike është një qeveri konservatore e djathtë. Kjo është një goditje dyfish, pasi zhbën dhe gënjeshtrën tjetër të Sali Berishës, që këtë vendime ka ndikuar administrata e majtë e SBA-ve. Tani ai ka një vendim të ngjashëm nga një shtet që qeveriset nga një qeveri e djathtë armike me George Sorosin. Por mbi të gjitha, vendimi ka rëndësi për Sali Berishën dhe familjarët e tij, pasi po i ndëshkon ata, ndërkohë që kanë marrë flamurin e sfiduesve të Perëndimit në Shqipëri. Partia Demokratike, e cila tani është një ngrehinë e shkatruar politike, të cilën po e merr zvarr Sali Berisha për hallet e veta, përfaqëson sot lëvizjen e vet me izolacioniste në Europë, e cila po vet izolohet nga Europa për shkak se mes Perëndimit dhe udhëheqësit të saj zgjedh këtë të fundit. Një histori të ngjashme, Shqipëria e ka pasur nën diktaturë, ku në udhëheqjen e Enver Hoxhës shqiptarët ngjanin si sklever antiperëndimor, por e vërteta ishte se ata ishin të gjunjëzuar nga diktatura, por nuk ishin antiperëndimor. Në një vend të lirë, një parti që gjunjëzohet nga një udhëheqës i korruptuar, minuesi demokracisë dhe shantazhues i sistemit të drejtësisë, i izoluar nga Perëndimi, është shenjë primitivizmi dhe regresi, që turpron jo vetëm përkatësinë e saj politike, por edhe Shqipërinë. Sali Berisha dhe familjarët e tij do të vazhdojnë të jenë për ditë më të izoluar, për ditë më të papërfillur dhe mbi të gjitha për ditë më shumë të shënjestruar si njerëz që po krijojnë frymën antiperëndimore në Shqipëri. Kjo jo vetëm është një diagnozë që e mban atë parti larg pushtetit për të mirën e Shqipërisë, por nga ana tjetër është një diagnozë që tregon kalbjen e një partie dhe zhbërjen e saj, duke pranuar të flijohet në varr bashkë me faraonin e vet. Pushofshi të qetë në varrin e faraonit tuaj dhe pafshi ëndra të bukura me pushtet në atë botë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.